Sot është pra 7 marci, është dita e mësuesit, ku kremtohet edhe në vendin tonë natyrisht. Kjo ngjarje e rëndësishme duke ditë që mësuesi është gjithçka për secilin prej nesh, në çonse veç dim dhe duam që ta vlerësojmë në mënyrën më të mirë. Gjithçka marrim, të gjitha njohurit, të gjitha të arriturat, natyrisht janë falendërues ndaj mësuesve tanë të parë. E si është sot gjendja e mësuesit, sa respektohen mësuesit tanë në përgjithësi, do të flasim me një mësuese të re në moshë edhe në profesion, nëse mund të themi, është mësuesja në Majlinda Blakaj, e cila punon në shkollën Dardania këtu në Prishtinë. Mësuese, mirë se erdhe në emisionin tonë. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Urime festa juve dhe gjithë mësuesve të tjerë. Faleminderit, shfrytëzoj rastin edhe unë t'i uroj të gjithëve ata të cilët dhanë kontributin e tyre që ne sot festojmë këtë ditë së bashku. Faleminderit shumë. Ju punoni në shkollën Dardania, tash së vonim duket apo? Unë punoj viti dytë, shtanit, të punoj në shkollën Dardania. Por keni ndruar punë edhe në... Po, kam punuar edhe në përshkollë e tjera, kam ndruar vendë. Që është një eksperiencë e mirë, sigurisht, ku shkon nga një vend në tjetërin? Është eksperiencë e mirë, po nga një herë është edhe pak e lodhshme. E lodhshme, e vështirë ambientimi. E lodhshme, e vështirë ambientimi. Ju me fëmijët ata me juve. Se cila e ka atë sfide në vetë, më thënë, është pak e lodhshme. Po, por të jesh mësuese, është e lodhshme në ditën e sotme? Të jesh mësuese, është privilegj, po një kësështë është edhe përgjësi e madhe. Duke ditur se bartin bare, më thënë, e nëzëndzve, janë drita syve të se cilit prende dhe ne duhet që amanetin e tyre të adërgujmë dhe rinë fond, në mënyrën matë mirë të mundshme. Sigurisht. Punoni me numër të madhë të nëzëndzve në të njëjtën kohë, është vetëm një mësues në klasë që dalon do shta prej shumë vendeve të zhvilluara, prej shumë vendeve të Evropës. Sa është sfid kjo për mësuesit tanë? Është sfid të punohet me një numër të madhë të nëzëndzve, ka në për klasa dheri një 40 nëzëndz, dhe të thëtë është mësusja jo cila duhet, cila që gjithë shka tjetë në drego, dhe më thanë, është pak sfit, po i te kalujmë. Ja delin që të punani me gjithë? Ja dalim, me mund, ja dalim. Në anën tjetër dhe plan programet në ditën e sot me jam bukur shumë të ngarkume, dalojnë nga ato plan programet kur kemi mësuar ne, edhe kjo në të është ashtë e kryon alë pështirësin e vetë? E kryon edhe kjo vështërcin e vetë, mirë po do të thëtë mësusi duhet me qenë i aftë vetë. Nëse je i aftë të te, atëhere duhet dishtë si tja për cjellë të nëzënësit. Në njërë që do të thëtë në libra të i marin, si të thëmë, të i marin librat me dashurit, mësojnë për i tyre, ju të marin si gogollë, dhe më thonë, mësë ju duke diçka e keqë, po të mësojnë, të jetojnë me dashurime to, sepse pjesën matë madhe të kohës do të kalojnë me to. Më thonë, duhet dishtë edhe si tjapsh. A është e vështirë të arrijet kjo? Nuk është e vështirë në qovë se je i përgaditur. Këto përgaditje sa merë në shkollimin para prakë që e bëjmë? Në fakultet do të të t'i marim këto përgaditje. Nëse ti vetëm me aftësit e tua ke përfundu fakultetin dhe nuk janë ato notat falur, atëherë besoj që edhe jam e bindur se ja del. Janë aftësit cilat mund është mi praktiku. Në të tëtë nëse ti e ke kry fakultetin me aftësit e tua me dijet anë ju me notat falura. Po, ka dhe ende dhe një numër të mësuesve që janë mosha më i vjetër, mosha mesatarën që se mund të themi ku nuk i kanë apliku shumë edhe këto metodat e reja të cilat aplikuan sot. Ju i keni dhe kolegë disa prej tyre sigurisht. Ja dilni më letë ju, apo ata ndonë se ka një përvojnë arsim shumë të madhe se sa ju? Është pak e vështirë kjo, këtu të ndalëm, sepse është termi gjerë, më unë e komponu edhe me, du më thonë, me normalisa, edhe prindi e më është mësim dansë, edhe spajtuan ata me metoda tona, du më thonë, kritikohem shumë shpesh, po nuk mund të thëmë që asë ata s'kanë të drejti dhe ata kanë të drejtë, po edhe ne kemë të drejta tona dhe të që kanë ndru sistemi, edhe ja dalim bide ne. Qëfar metoda përdorni ju? Përdorni këto metodat e reja, apo i kombinoni me ato më të vjetrat të cilat i keni praktik nga shkollimi ju, ndoshta? Kombinojmë nga njëherë kur është e nevojshme, dhe të thëtë qëllimi janë është që të arrim objektivat. Në qovë se arrijen objektivat, atëherë nuk dhe të thëtë se gjithë shka është në dregur, se përdori një qënë teknika, ku nuk e arrit qëllimin, dhe të thëtë s'ke bëhas gjë nësim. A ju ndodhë shpesh që ti ndroni teknikat për të arritë dërit e një sukses të fëmija, duke ditë që edhe fëmit janë ndryshëm, inteligenca e tyre është ndryshme, nuk nëzën të gjithë mënyrën e barabartë?
Nuk ndrojmë do të tërsisht në bazë planet, ne kemi përgaditje ditore që do të përgadisim çdo ditë, mirë po ndodhë nga njëherë dalim edhe jashtë asajna. Për të arriderit e qëllimi, po. Po bashkëpunimi me prindrit, cili është në ditët e sotme, sa u ndihmojmë prindrit, edhe thuhet që me këtë plan programi, cili është shumë i ngarkum, në qoftë se nuk punojnë dhe prindrit është vështirë që të arrihet. Kemi shumë prind të edukum, kemi shumë prind cilët në ndihmojnë, mirë po ka dhe prej atyre që qëtë herë e fajsojnë mësimdhënësin dhe të të mësusin. Êshtë mirë dihet që mësimdhënësin është aty për të mire në nëzënëzve. Kemi bashkëpunim shumë të mirë me prindrit, unë pëthëm flasë për vetën time, unë kam një bashkëpunim shumë të mirë me prindrit. Në përgjithsi? Në përgjithsi. Në gjithë mund ka aty diçka që do të thëtë. Asë një herë ti 35 në zënës nuk më ndalin të knaqën 35 prind, po të këshumi ca gjithmonë jemi në regull. Të knaqër, po. Knaqër, po. Cila është e mira, sigurisht dhe te e mendonat, je bërë mësuse. Pse e kësë gjithë këtë profesion dhe cila është e mira, knaqësia e të shenit mësues në ditët e sotme? Këtë profesion e kam gjithë me dëshirën time, edhe prindim ka qenë mësim dëndës, është privileg edhe punohet me qenjen më të mirë, dhe të tëtë me fëmijën, për këta shtyre e këmë zhjetë dhe këtë profesion. Më pëlqen, puna që bëhet me dashuri dhe të tëtë ka rezultat. Puna që bëhet pa dashuri, asë njëherë nuk ka rezultat. Unë e bëjmë shumë dëshirë, më shumë knaqësi. Po vështirësi të sfidat? Si se cila punë ka sfidat e soja. Mirë po, sfidë kisha me qujtë në urin e matë në zënzve. Tjera sfida janë të vogla cilat të kaluen. Vetëm numri madhë? Numri madhë në zënëzve. Numri madhë në zënëzve hapsirat pak të pamjaftushme. Do të tëtë që të arrijet e rezultat, sepse duhet jetë në qovë se për 35 në zënëz, do kishte vend pak matë mirë, do ishte një këndi i gjuhës Shqipe, një këndi matematikës, do kishim pak hapsir matë madhe, besoj që do ja delim edhe ma mirë. Mirë po nuk mungojnë, rezultatet nuk mungojnë, kemi në zënëz inteligent, kemi në zëndës shumë të mirë edhe të tjim të knaqën edhe me ta. Po, numri në zëndësve që e përmendë dhe mënyra se si punohet me këto metodat e reja, punojnë në për grupe, në për bashkësit të ndryshme, sa e vështirëson kjo punën? Për të risa në të kalurën do të dhëtë kanë punojnë në mënyrë tradicionale, në mënyrë frontale, tash ne punojnë në mënyrë bashkohore, punojnë në grupe. Është pak vështirë, përshkak se koha kalon duke i bërë ato banka, se ne nuk kemi gjithmonë klasën, do të të që e shfrydzon vetëm ajo klasë, shfrydzot edhe nga ndrimi tjetër. Edhe është pak e lodhshme se ato banka duhet gjithdo ditë ndrohen, të bëhen grupe nga vetë mësusin, vetë mësim dhënësi, edhe aty duhet të gjemë kohën të shkojmë për para në mënyrë që mësa ta umbim kohën, po nga njëherë edhe kur jemi në orar aty, dhe i regullojmë është pak humbje kuhe, po e gjemë, do të të azbrastir e mbushim, nuk e lejmë. Êshtë ma knasit punuhet me grupë, përshka këse edhe fmit, me biseda, me njën e tjetër, është ma atraktive, mësimi zhvillohet për mësëlojës, edhe është knasit dhe për nëzënësit. Po, që të mësë duket që e thatë pak më rëci i gogoll, që e bëna të përkama në mërë të gjojës? Për dirë të në të kaluar, mësusi ka qenë autoritativ, do të të ka pas autoritet, ka qenë mësusi objekt në qendrë dhe mëndës, ta shështë në zënës në qendrë dhe mëndës, se mësusi është veç u dhërëfys. Do të të vetëm i u dhëzën, si të shkoj puna edhe zbashku me në zënësit, punojnë bashkë do të të arinë. Qëfar bashkëpunimi keni me mësim dhënësit e tjerë? A i përdor një metodat e në gjashme, a kërko një ndim nga njëri tjetri, kur keni, sigurisht që me këtë plan program, do gjojmë shpesh duke thënë se ka dhe gjera të paqarta, kërë shfrydzoni për konsulta? Ne kemi një bashkëpunim shumë të mirë, unë punoj në shkollën Dardanie dhe me të vërtet mund të temë se aty ka një bashkëpunim të hatashem, në që qka është në regullë, bashkëpunojmë njëra me tjetërën edhe si kemi problem, pëse njëna i të regon tjetërës të qka absolutisht është knasi, ne se cili kemi nevoj me marrë diçka njerë nga tjetëri, edhe mësu se mirë është, dhe më thonë, studiu se gjatë gjithë jetës, mësën gjatë gjithë jetës, na konsultohem njera me tjetërën shumë tjeshtë. A gjelozojmë si më dhënësit, mësusit me zvete? Nuk besoj që gjelozojmë, duke u njësë prej vetës, kemë se gjelozojmë, se në qovë se ti jep dhije dikujtë dhe të që e ka heke dhija prej me në gjestonë, dhe s'kemë gjelozojmë, besoj që ka. Në atë aspektin se kujtë për i dalin zënësat më të mirë, më duket se ka gjelozin në këtë drejtëm. Atëherë duhet punojmë zënësat e mirë, për
Për të qitë nxënësat e mirë, duhet punojmë. Po, a është merite mësusit që një klasë të jetë më e mirë, apo nxënës të mostemi të dotë, për ndoshta... është meritë. Besoj që është meritë edhe ashtu duhet jetë meritë, sepse çdo herë puna vlerësohet, ai që punon edhe vlerësohet, paguhet, puna çdo herë është paguar, paguhet. Po, për fund, çka ndoshta kishit kërku më tej për ju si mësimdhënës? Sa i keni të plotësuar ato kërkesat, nevojat e juaja në përgjithësi, duke ditë se është punu nga dita në ditë që mësusit të ketë një mirë qenje më të mirë, duke di që është një profesion i vështirë që të merresh me fëmi, që të edukosh një brez në të ardhmen. Sa janë realizu synimet, kërkesat e juaja në përgjithësi nga organet kompetente, nga komuna, ministria në këtë rast? Kërkesa e imja kishme qenë të na jepët hapsirë vend për punë, sidomos mësimdhënësve të ri, që mënyra se si punësojë njerëzit është pak e, dhe më thonë, absurde. Gjithë shka të arrihet me merit, dhe më thonë, rruga vetë me suksesit është ajo meritore, dhe asaj rrugës të shkojmë të gjithë, të pranohem të na jepët hapsirë punës, sepse jemi të përgaditur për këtë profesion. Po, ka shumë mësimdhënës të cilët kam përfunduar shkollimin dhe në prisin konkurset të ndryshme që të jenë në një marrëdhënie pune. Por ndoshta kërkesat janë më të vogla, ndërsa kuadra ka më tepër. Është dhe ekziston të thotë edhe tjetra, se unë jam mësimdhënëse që punoj që 7 vite, edhe ende nuk e kam një vendim, do thotë ende jam e luhatshme në punën që e bëj. Për dhe sa unë si zavendësuese, do të si zavendësim gjithmonë gjej vendin, edhe hy e para në për lista. E pse për vend lirë nuk mund t'jem une, do thotë edhe kjo është absurde. Nuk duhet binë kundështim e vetën e tyre, në qovë se unë nuk mund të punoj si mësuese, atër nuk mund të punoj as si zavendësim. Nëse nuk jam vend përheshëm, as zavendësim, jam e njëjta, nuk ndroj diçka. Duhet na jepet hapsirë, duhet na përkrojnë. Ne presim shumë për këtë shteti, na japin hapsirë. Po, ka shumë në thashtë që janë listën e pritjes që të kenë një punë të regullt. Por, urojmë që të ketë vendet lira më tepër për gjithë mësimdhënësit dhe të kaloni sa më mirë në punë me fëmijët me më të dashurit tuaj. Faleminderit. Ne urojmë suksese në punë natyrisht. Kemi një dhuratë të vogël, një dhuratë modeste për juve si mësuese. Faleminderit. Faleminderit për ftesën në emisionin tonë, suksese pra tutje në punë, ndërkash që këtë ditë edhe njerë po aurojmë të gjithë mësimdhënësve në mbarë vendin tonë.